kurimit e vitet 92 me vendosjen e qeverisë demokratike. Në atë ku, me qenë se keni qenë rrjedhët në gjarje gjatë gjithë jetës juj se që ka ndodhë, u bon një ftohje shumë e madhe në mes Rugovës edhe Berishës, po bon një ofrim i të mërshëm në mes Bukoshit edhe Sali Berishës. Sigurimi Gazidedes nuk kalon sen miket tokë pa bo kunder Kosovarëve, po i ka kidnapu, i ka burgos, i ka ndjek, i ka etiketu, pa natë zezat i ka bon. Pse ndodhe një fenomen i tilë, si pas jush? Sot mund të shka... Edha pajtosh me këte që Sigurimi Gazidedes ka bon gjera tila, po... Nuk ka qenë thjeshtë Sigurimi i Gazidedes, po ka qenë një politikë, jo mbështetëse për Kosovën, e cila ka mjaft argumenta apo shëmbuj të këti karakteri. Duke filluar që atëhere, kur nga 15-4 që është një nga agenti rëndësishëm i joni ndaj UDB-s dhe të tjerëve, do më thënë patrioti madhë. Dhe duke vijuar në vazhdim. Afrimi i Berishës me Rugovën ishte, e vërteta është, ne... Me Bukoshin. Me Bukoshin, e kujdiun. U muar fillimisht në një kuptim fare pozitiv, por që ai nuk ishte i tillë, po të ndjekim me zhvillimet. Sepse nga vitin 92, kur konflikti ishte i zjartë në Jugoslavi, dhe deri në vitin 97-98, që u angazhua vërtet UÇK-ja dhe u organizua dhe popullin Kosovë për të luftuar, kaloi një periudhë goxha e gjatë, kur fillimi i luftës nga ana e jonë e shqiptarëve në Kosovë, mund të kishte shumë e favorshme kur trupat serbe ishin të angazhuar në frontin kroat, bosnjak e të tjerë, pak të në mendimin ushtarak. Pse u vonua kjo? Bile këtë më ka shtruar mua, ish ministri mbrojtjes në atë kohë edhe ish kryetari komisionit të aleancës për Atlantikun i Kroacisë. Unë isha për 4 vjetë kryetari delegacionit tonë në asamblerën e NATO-s. Dhe në një ato momente që pinim kafe pas atyre takimeve, po bisedonim lufta në Balkan, Kosovë, në Maqedoni, ku i dihun, dhe a i thotë. E mo tha se ju shqiptarët, tha, nuk në këni qëndruar, tha, në marveshjen, që po unë nuk di asë një marveshje asë që. Pse i thash? Po ne, tha, para prakisht e kishim, tha, me njërzit tuaj, tha, që duke zhvilluar lufta jonë, tha, të shpërthente në Kosovë. I thash, nuk e di, i thash, të ketë një marveshje, por duke biseduar me njërzit tuaj, atëre dhja që në situatat veçanta, Kroacia kishë fituar avantajë duke shfrytëzuar Kosovën. Edhe Kosovarët në luftë atje, po. Generalit më të njohur. Po. Edhe i thash, shikoj, i thash, unë besoj, i thash që sërbët, i thash, duke dash spari që me qënë se ju do të humbisnin, që të mbanin Kosovën, i thash, mund të lëshonin tek ju, dhe ju një farë mënyre, i thash, të pajtoheshit me sërbët për sakrifikimin e Kosovës. Kjo është historia, i thash, e jonë, dhe ma mërë mëndja, i thash, kjo praktik vjetra apo vjeçare, po shekullore, i thash, unë që Kosovarët e kanë vojtu shumë të e përsisa etnit e tjera, apo popujt e tjerë të Jugoslavisë, i thash, i ka bërë tjenë shumë vigilent dhe të pëskim. Nuk më vitën barë Shqipt, që se taktikisht, ushtarakisht, i takonte që lufta në Kosovë të shpërthen të pikrisht, kur armata sërbe ishte e angazhuar në luftime të stuhishme në Kroaci, në Bosnjë, Hercegovinë dhe tjera. Pra, e gjykoj që politika shqiptare nuk ka patur prirje, dhe që u provua. Së është letë që ndërsa Maqedonia nuk pranoj të kalon dhe nafta nga Greqia në Serbi, këte pranoj Shqipëria.
ju vini njëri shumë i lexuar, por unë do t'ju kujtoj. Nuk marr vetëm ato që ka thënë Gjukanovic për marrveshjen me Berishën për karburantet. Por është një këshilltar i ministrit, a kryeministri ka qenë zonë ministër dhe gazetar i njohur i në Greqi, Tahis Mias. E kaj, është përkthyer një libër i vogël i tij. Ku në atë libër ka bile edhe priftërinj grek që kanë vajtur në Bosnjë dhe kungonin, a kujdiun qarë bënin, ushtarve serbë. A i thot që e kishin problem, thot, kalimin në qeveria, dhe më thënë greke. E kishin problem kalimin e karburanteve, thot, në Serbi. Thot, ato që nuk në ndimoj Macedonia, thot, e zgjidhë me Berishën. U bë marrveshja dhe karburantet kalonin. Karburanti është baras ose pak më shumë se armatimi në ko luftë. Ose s'lëvis as tanku, as një mjetë, as gjë. Ska luftë pa karburant. Më pas janë një mori ngjarjesh, një analist, gazetar, analist i këti profili, në një nga gazetat analizon të periudën 20 vjeçare dhe gjën të 16 përputhje midis situatave në Serbi, Beograd, dhe si ishte përballuar, ashtu turbulluar situata në Shqipëri, me nga cmimet e këti kontingenti për dozë Berishës, për destabilizimin e Shqipëris, jo 1, 2, 3, 16. Dhe unë, me që i takoj një shkencet caktuar, djetë që të dhenat statistikore, kur kanë situash në ndryshim të rëndësishmë statistikor, që e në vërteta. Mirë, do e lem Berishën më një anë, këte që po e thoni jo e ka pohu dhe Gjukanovici publikisht edhe dihet ajo marveshje dhe furnizimi me naft, me gjitha derivatet, dihen edhe arrestimet që krerëve të luftës ju ka ndodhën në Shqipëri, dihen edhe vrasjet në Kofi, Luan Haradina i vritet, arrestohet Ramush Haradinaj, Femi Ladrovci, Gjev Ladrovci që tani janë moheroj, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, dhe për hirë të vërtetës, këta njerëz shteti shqiptari 97 s'donë me i këthy në Serbi, ndështë a këtë dëgju këtë histori. Me siguri, po deshe mund të flasësh diçka, po desha me kalu tek pjesa tjetër. Të dy kryeministra shqiptarë të asoj kohë, Fatos Nano dhe Pandeli Majko. Këta ishin në nivelin e dëtyre si kryeministra në raport me Kosovën? Duke folë sot në 2012-ën. Duhet ndërtoj përgjigjen në aspekt kronologjik. Regull. Pasi unjohëm me ata që ishin organizatorë të rëndësishëm të luftës në Kosovë, që më shumë qëndronin situash në Shqipëri dhe e kryenin detyrën. Që se bojmë një parantez, sa rovat parashtroj pytjen, po me shumë knatësi besoj që duke qenë burim të informacioneve, do kishe mundësi me e sjaru për opinionin e shqiptarëve ma të në kufirit, rolin e Bukoshit në gjarjet e 97-ës, rolin e kryeministrit të Kosovës në atë periu, sepse flitet, që a i ka dhonë një mbështetje të jashtë zakonshme Berishës. Qëka dini ju personalisht? Atë kohë dhe më pas, ka dominuar mendimi që njerës të farkut të ushtrisë së Bukoshit përfshieshin në protestat dhe në veprimet politike të Partisë Demokratike. Atëre këj dyshim u bë dhe do të shavon mori dhe një karakter shumë të dëmshëm në kuptimin e dashuris që dhe mardërinjëve tona me Kosovarët. Pra rësuj se flitej ndoshta dhe të prohej në këtë pikë pamje që trupat që u futë shkua në Vlorë, që ishën rini që është e vërteta, midis tyre të përzier e kujdiun, ajo ishte momenti që mund të kishte luftë civile, Shqipëria provokuar nga Berisha drejt për drejt, që të shohë 7.000 njerës në qytet të revoltuar, të gjithë në Veriu, të pa informuar, djemë të ri, krejt të pa informuar. Midis tyre, kishte prej tyre që shkuan dhe në Elbasan, edhe në
bulevardet e Tiranës, në mitingjet që bënte opozita e asaj kohe socialistit, provokoheshin nga populli dhe nuk flisnin. Dhe fillon t'i quanin serb, se thoshin zdin shqip. Më pas thoshin që janë Kosovar të Bukoshit, dhe zdojnë të flasin, që në mos zbulohen, se kuptohet dialekti, e folur, etë tjera, etë tjera. Ky grupimi Bukoshit, në ato kohë, dhe veçanërisht edhe në 88-ën, kur u sulmuan kryeministria dhe parlamenti e të tjera, etë tjera, po, ka patur. S'mund të them për masën. Dhe paka shumë, Klosi e ka dhe në intervistë para disa ditëve, një në përgjimin që ishtë bërë sekretarisë Berishës. I është thonë që për 3-400 bura nga Malizia gjithë këtë me thonë, me përmbysat qeverinë e komunistëve, si që ishte zakoni, të kjo e qeveria socializve në Tiranë. Pra ka patë rol, që është e vërtetë. Unë me Bukoshin kam bërë, ndoshtë kam shumë se një takim, po një kam të qartë. Atë ko isha ministër i mbrojtjes, në të ishim angazhuar plotësisht me UÇK-n, edhe erdi, më thonë mua që ku ka ardhë. Nga që kisha ndjek, natyrisht, nuk kisha në një simpatit veçanë, po të shumë mirë të vi. Bile kemi dhe një fotografi që kemi urbashë pranë flamurit, dhe më thotë që kërkon të ndihmë për të furnizuar me armë dhe të na hapni një kanal. Në thashë unë qëfar kanali me kalu armëtimi, pëse kënë hapu që këstë? Po me që dini, i thashë unë futu një të kanali u që këstë. Tha, jo, tha, duham tjetër. Tha, përderi sa e bënim dhe në ta për shlirimin e Kosovës, e kemi e të tjera e tjera. I thashë, ja. I thashë, unë, liria e Kosovës është një. Ne të gjithë shqiptarët Kosovë dhe këtu jemi një. I thashë, pëse do kryem di ushtëri? Edhe historia jonë që ka problemet e luftës nacional-shqiptare, kur shqiptarët u ndeshën dhe me njëri tjetërin, pa që në luftë civile, kuptohet që duhen thonë sa, që u kam betur sahati larkë shumë, u përplasën, partizanë me balistë. Edhe, si që vjen instinktivisht, si tu është një gjë në mëndje, edhe më kujtua kjo debati i ditës që ishte në këto 20 vjetë, i themë, jo në asë një mënyri, do mereni me njëri tjetërin. Jo, tha, po në edhe duham, tha, këto, tha, rrugën tonë, tha, kemi kontingjente tona. Unë e dhja që ata mbajshin Laprak dhe në Mamurës. Po, ja, ku i kejo bërri dhe u qikë, mba aty, tja, shumë për të bënë mitike me salën, nisin Kosovë, i thash, po betë lufta atje, i thash. Edhe, natyrisht, dhe ca fjalët të tjera në midisë dhe e kështu undamë. Këtë bisedë, në këtë përmbajtje dhe e shtruar po kështu, e kam patë me Halil Bicaj. Atë ko isha në presidencë, këshiltari për sigurin kombëtare i Mejdanit. Presidenca ishte angazhuar tërsisht me çështjen atëherë. Më thotë një kosovar që shkruan, në libra të shkruan shumë mirë për Kosovën dhe zhvillimet e 100 vjetëve atje, thotë, mund të pranosh, thotë, që të vi ministri i mbrojtjes Halil Bicaj. Po si, thash, le të vi. Ndërka që ishte krijuar qeveria në Kosovë. Qeveria përkoshme. E përkoshme. Ende në malë. Dhe thot, në basë Rambujes, po flasim, e? Tani, kjo ishte pas Rambujes. Po, pas Rambujes. Po, në Rambuju, po qeveria përkoshme. Exakt. Dhe e sola, e përcola, si të është deri këtu, sepse janë analoge në përmbajtje. Thot, ishe burë i shtruar, i mëndshur më duk, me thënë të drejtën, bisedoj i vëmëndshëm në bised. Edhe ma shtroj të njëjtë me
Bukoshin. Tha, kështu kështu, tha. Në thash. E keni top mundjen i thash unë për luftuar në Kosovë? Po, tha. Po që keni kaq kohë që prisni këtu, i thash. Po, tha, kushtet rrethanat këto, tha. Edhe përsëri për të krijuar një kanal. Shikoj, i thash, neve për këtë armatim, i thash, që shkon në Kosovë, i thash, kemi kaq shumë ndërhyrje, akuza, embargo, e kujtun që thuhet, i thash. Edhe probabiliteti i zbulimit të një, po e themi, kanalit këti loj, i thash, pa deklaruar është x%. Krimi një kanali dytë e bën, i thash, shumë fishon probabilitetin, i thash, unë të zbulimit dhe ndryshë të ndëshkimit. Nuk shkon kjo. Po tha, futun, i thash. Ajo funksionon, mirë lufta bëhet. Po tha, dhe kjo situatë është bërë në qike vështirë, tha, se atje, tha, ministrë mbrojtje, tha, unë, tha, ministrë këtu, më than, tha, e pranova këtu tek qeveria Bukoshit. Zdi, tha, se si të bëhet, tha, i thash, i njëson lufta për njeri djetja, foto një luftë. Po jo, tha, se dhe mardhënje, tha, me Thaçin, me Xhavitin, me Zekën, tha, janë prish kësaj kohë, nuk janë shumë të mira. I regulojmë ato, i thash. Thotë, se thap, e kam të vështirë, tha, dhe kontaktin me këto. Po shikoj, i thash, pastaj e mblodha mendjen. Thash, në qofë se je, i thash, unë për të luftën për shliruar Kosovën, i thash, do veshtë e ashim Thaçi. Ti e general nga grade e di, unë, i thash. Do t'i thuash, unë ushtar, Halil Bicaj, në dispozicion të komandës, i thash. Do i thosh ushtar. A i me njeri, i thash, do t'për general. I thash, se ka nevoj për general. Dhe u zgjithë shdoj jo, fare thjesht. Që të futin, i thash, unë, e, të regove këtë historinë e Shqipëris. I thash, histori të në përsëritën, i thash, me gjashmëri. Pjesën e keqe tonës, i thash, mëse e aplikone ju. Dhe kjo s'mu të bëhet. Bile biseda vaj deri në fund, dhe tha, po dhe kjo perspektiva e këtyre qeverive si është. Unë ja preva shkurt, i thash. Perspektiva e këtyre qeverive, i thash, unë historikisht ecën në këtë rrugë. Qeverit që kryojnë në mërgimi, thash, neglizhojnë. Qeverit që bashkëpunojnë me armiku në asgjësojnë, fitojnë vetëm qeverit e malit. Ato kanë perspektivën, ato që luftojnë, u takoni, thash, unë, qeverit se vëndit. Ti, dashur miki, thash, në qovë se do, të jabësh kontributin tëndë, ngutu për të vajtur në Kosovë për të luftuar, se historia i thash unë do të mbyllë shumë shpejt atë luftë. Nuk e dija, kur do mbyllë edhe, e vërtet do mbas një 3-4 javës, përfundoj, filluan bombardimit e gjithë të tjerat. Pra për me u këthyte Fatos Nano dhe Pandeli Majko, nuk ashtë mos sekret, për shembol që Sali Berisha ka qenë kundërthonje të forta me Bamir Topin, ta është pushije të hapëtës. Presidenca ka qenë komplet e përkushtume dhe mbështetëse e UÇK-së. Fatos Klosi ka qenë 100%, ju keni qenë 100%, Kudusi Lame ka qenë 100%, edhe presidenti që ka mbyllë dy sytë në raport me juve personalisht edhe me Fatos Klosin. Mirë po, shpeshera ne i dezinformohet opinioni, ne dim duke qenë këshiltar për sigurinë kombëtare, i keni pas gjitha informacionet. Ashtë të vërtet që qeveria Pandeli Majkos për shemëll nga njëherë, për shkak të ndoshtat mungesës të informacionit, për shkak të hezitimit, të rysnis të ndërkomtare, ka bloku për shemëll mauna, armë që kanë ardhë në dursë? Do të aja përgjirë më të plotë, edhe të segmentit pyetjes. S'kësha posë qef me qenë modest në këtë përgjigje, he që modestin të thuje të vërtetën si ka qenë. Jo, për si s'kemi bërë një heroizm që për dhe tajur, Kosova është pjesja dhe utonë. Për mu keni bërë, edhe për shumë tjerë. Në jenartë 98-ës, unë bëra ministrë nga Kori Gushti, i 97-ës.
Në tetor, shtator tetor, erdi një delegacion UNICEF-it, ku ishte Ilir ky deputeti, Gjone, Ilir Gjone, ishte interpret, punonte me ta, edhe më thonë që, shiko, thot, në qofë se ndodhë një konflikt, thot, në Kosovë, ishim shumë larkë, luftës 88-89-ës, thot, të sini përgatitur ju, thot, pranoni refugjatë. Dhe gjoja për e të parë. Dhe u përgjigja si njeri jo politikan, i befasuar. Pse i do largoni, thashë në Kosovartë, ande. Po tha, mund të ketë, tha, konflikt, sikur se aty si këtu, tha. Edhe mund të tha të vinë, tha, Kosovar, këtu, tha, dhe duhet i përbaloni. Përsa shumë të vinë, po mira që më mirë, i thash. Atëre nuk presim të vinë, i thash, ne do vemi atje, dhe bashkë me ta të marim atë copë Shqipërie që në kanë marë. Fola, si që mund të fliste një jo politikan. Jo, zotëri, tha, nuk e shtroj. Po si është zotëri, tash. Po jo, atëse mund të këtë një marveshje me rusët. Ako ma rusët këtu i tash në valin e ndarjen e Shqipërisë. Qatë thonë ju? Për që tash i pa kualifikuar. Më beti në mëndje, nda e fillova që këtu, në bisedën, duke mundar me të i themi Lirioni, do që dreqin ka ky. Interesom, tha, i Liri. Dhe më thras logistikën të gjitha ta, ata e kishin shtruar këtë me kohë. Edhe kur ishte ministër Zhulali, dhe kishin parashikuar diku në Librazh, diku afër Dibrës, Kuksit, e kujtiu, zona që mund të vendoseshin refugjat. Do me thënë, ideja ka qenë me kohë, se harovat ju thosha që kur ktheva në Shqipëri nga Amerika, më priste Ramizalia atëre, po bëj një parantes, dhe unë i të refeva bisedën. I thashtë, të kam i pari ishte kështu, kështu. E, që rrate, i tha, pas kam programuar Kosovën, tha Ramizi, naturisht, më politika në fin. Dhe, por i kthejmë tani në këtë moment, dhe këtë kërkes që a kishin përra ta dhe Zhulalit, se tha, ju duhet i kini, tha, se ne kemi kërkuar. Unë zdi a gjë. Thira, atat logistikës, shtabin, dhe vërtet, atër bën një studimin, i thash. Pas akosh, më vjen quditrish një faks nga një nga këta të kompanive të fajdeve, nga Vlora, po i vendosur diku Austri-Gjermania i, me shumë pare, i cili kërkonte të bënte një takim e mua një anin, për jashtë Shqipërisë, se kishë frikë të vinte, se ishte i dënuar, të ofronte një sekret të madhë. Ma i person që ma soli mua, një inxinjer i projekteve ushtarake, njeri shumë i zoti dhe i mirë dhe shumë i besës, mund të them, tha, po shkoj unë, jo, i thash unë, të jam provokatën, a i është kështu kështu. A i me që unë spranova, dërgon një hartë të operacionit patkoj. Dhe unë i them fatosit, klosit, me cilin kisha mardhënje mëse konfidenciale. Tha të zdigjo? Jo, tha zdigjo. I them Recepit, presidentit, zdigjo, tha. Tha të si pytja të kolegun e vetë Cijas, në të vishaj, ndoshta e dinte, pa ja më hoja i. Ky ishte kuadri që mua më zuri në jenari, në më thënë, kisha bindjen që diçka do ndodhë. Kisha takuar Azem Syllën, këtë Gjavit Halitin, Zekën, dhe të tjerë. Edhe një fja gjëndjen shumë mirë, dhe e thrasë në zyrë Sokol Baren me Fatosin, Klosin. E themë, shiko, soli momenti këto, duhet krye. Klosin e dinte me ko, edhe në ato prezentimet që këshim bërë me Gjavitin, se unë Gjavitin e i fja herët, Klosi kishte rezervat e veta, fillimisht, dhe i sa unjo, pas ta ju bënë më shumë se miqë, me Azemin, po kështu Syllën, me të tjerë nga Kosova. Ty të kam thiri, themë, këti Sokol Bares, me qënë se e zvëndës minister, kur
kalojnë ato andej mos hap një punë me policinë. Pa i thonë, as nanos, me i danit jo, dhe filloj të funksionon dhe mirë. Pas i funksionon një 3 muaj, kjo nga prilli duhet këtë qënë, aksidentalisht policë në fushkruj në kapi një makinë. Dhe ne u informuan vonë për kapjen, sepse nuk e di ku ndodhë Sokol Barja që të merte informacioni pa i thënë Eritanit si minister. U bëzhurma, informacioni vajti të nanua, nanua u tërbuë, kjo është e vërteta, dhe kërkoj një takim. Zvëns kryeministri islami, Kasrët Islami, thiri në kompetencën e nanos, mua, periklitetën që ishte sekretar shteti, si rol zvëns ministri, i mbrojtjes, Fatos Klosin dhe Neritanin, po, në zyrë. Ndërka që nanua më kishtën mua kohën parë, në nga nëjët e shtata që hynte dhe dilte në ministri Gjaviti lirisht, mëse shikoj Gjaviti në koridoret të uaja. Atë zekën, bile kështu më tha, me gjithë më pas e vërdet ashtë ata i harmonizohen lidhjet. Po. Në dobit të luftës, jo në dobit nanos. E dija situatën dhe thash, kur hapi bisedën Kastrioti, zura ngushtë. E thotë, kështu informacioni ka ardhë, ashtu, kështu, kujdi unë. Këta uzun nga filë, uzun keqë. E vërdet ashtë Perikliu kishtë e dijeni shumë mirë që atërë, se ka qenë njësë mbrojtje kur përgatite i grupi Adem Jasharit. Dhe me qënë se grupi Ademit pësoja të situatë rënda ndeja, do me thonë, u trathuën, apo u kapën, së mu të themi, do me thonë, nuk ishte besim. E më tha Leri, tha, ku mërë, shmeresh me ta më tha mua. Ata, këshu dhe, filloj të ekspozon të pseudonimet. Klosi me naivitet, se Klosi është nga më të mënqurit, është naiv dhe tani, edhe në 122 shtëroj Klosi prap naivitet do ketë, si që kanë shkenstarët. Dhe fillojnë bashkë bisedim me Periklimun të Lëshonte. I thashë unë kush jeti, i thashë, ka sërë islamit. Po dhe pështu dhe pëse se didi, i shokujim ka seriodi. I thash, nuk janë tari i këshildi siguris. Ti i thash, është nominaj vetëm kryeministi nuk zvëndsohet nga zvëndsi, i thash. Kjo ishtë mua betë për këshildi sigurimit. Hajtë vemi, i thash, unë të kë presidenti, i thash. Në zyrën e ti betë kjo biset këtu jo. Edhe jo mos flisin koti, i thash. Qarë thua ti parikli, i thash, po i fola rënd. Edhe ti Fatos, Fatosin e kisha në aty shumë se shok. I thash, shedi, kërëtar shiku të jeti, i thash, një flet për gjera tila, ka sërë t'i utrojt me njerë dhe unë bjën biseda. Pa thënë mirë, keqë ose një konkluzion. Duke më ndarë, unë i folja këti Fatosit, them drejten, si që mund t'i flitet njeri jutë më të mirë. Fatos lërë këto më abete, vërri dhe dhe mësë nëzirën këtej, se mos janë këto zyra plotësisht besushme. Mirë o mirë, thotë Fatosit, tha po, që drejtin, tha, ku unë thotë Sokoli mbrëm? Sokolin unë e kapa në basë 2-3 orësh. Informacioni kishtë e vajtu në Kryeministri. Edhe në media. Edhe në media. Ju ke mori lumi ata. Ndërkaq, Neritani ndinjuar, më thotë mua, dhe u me Neritani shko, ja shumë mirë. Ka qenë ministri, ja shë zakonin që i përkushtuar. Po, juve më tha mua nuk besoni. Mua thotë që këtë detyria keni lënë Sokol Bares. Mua më erdi keqë, me thënë drejtan. Se unë nuk i kisha se e dyshoja tek Neritani. Por e doja Neritani si mbulez që kur të godite i Sokolit, ta mbulon të Neritani gabimin e Sokolit, ta merte në nëmbrojtje mësakt. Kurse Neritani se merte kur kush do të vetëm kryeministri, e i temo Neritani, dipse të kemi lënë, të kemi rezervuar për ditë në keqe, i thashun që, si që është kjo rasti, i thashun mund të goditet Sokoli, merë një pjesë përgjegjësis ti, i thashun që të shpëtoj Sokoli. Pas kësaj pati një ndërpërerje, që është e vërteta. Funizimi. Undërpre, bëri shumë përpjekje Klosi, nuk po qante. Me gjithë se që kryetari shërbimit, është ndodhen pozitat vështira që ndoshtë a shkruhen vetëm në ato situash kujtimet i botohen post-morte. Dhe vinte shumë i shqetsuar, që po ndodhë.
Unë ika nga, ndodhi që ika nga Ministria Vajta në presidencë, zgjati një farë kohë. Pezullimi I këti aktiviteti për UÇK-n, por u rimor për sëri. Na nua lëshoj në kushtet që ishte, kjo është e vërteta. Në të rëshëndrua qeverisja, erdi pandi, na nua kishtet cajnate për me klosin të tjera, dhe do në të ti nëzirte duke godit klosin. Po godit e klosit ishte goditja mund në zëmër të aktivitetit, se klosi ishte për mua njëshi në atë aktivitet. Dhe në me zi e mbanim klosin me, në përmjet Majdanit, që kishte kompetencë. Për drejt që edhe kur erdi pandi, të njëtë një kërkojt ishte klosin si porosit nanos për karken që mori. Dhe rezistoj ca kohë, sa rezistoj u Majdani, u bëdhe një vot besim, në parlament fitoj shumë mirë klosi, në një votim sekret të fshetë, Çfarë ndodh, kur ishte sistemuar një grup që tashma dihet, oficerash të lëruar, po shumë besnik, shumë të kushtuar, që u organizua në mënyrë të sistemuar tashma, jo kështu spontane, sporadike, kalimin andej të armatimit, që e merin edhe nga deti, po dhe mblidhin për në Shqipëri, nën presionin gjykoj unë të ides embargos pandi, ndoshta edhe të momentit që të kapje, keni parasysh politikanë shqiptarë pa u busqeshur autoriteteve të huaja nuk e quajnë veten të sigurt në karriken që kanë, pa çka se detyra mund të jetë mos e patriotike, ndoshta edhe I kompleksuar, dhe bëri dëmin më të madh për momentin. Pezulloj aktivitetin e këtire parti, I cili ishte sekret. Drejtoj vetëm nga klosi. Nga Sokol Poga ishte I angazhuar, që për mua është nga kontributet më të mëdha që janë dhënë në luftën e Kosovës dhe atë çështje. Po, dhe Ferdinand Ymeri që ishte gjithashtu me detyrë drejtor, por që dhe ai I angazhuar. U detyruam që të shuheshin gjurmët, që thoshim s'ka patur gjë, kur ajë kështë disa muaj që funksiononte, gati 20 kamion, por ishe problem. Ajë sa u veprua një natë me ngutje të hiqeshin të gjitha dhe kur të veni këta që donin të gëltisnin, si të thua shta, hanin me gjithë kocka e me gjithë lecka, fatos klosi në kujdiu, ca se I men, nuk jetën asë një jurë mëte. Dhe... Këta këshin grit një komision kontrole, apo? Po, pikrish këtu e kam fjallën. Pandeli Majko, po, qeveria. Po. Dhe ndërkaq kërkuan që thonë makinat e bllokuara, cilave u shheqë armatimi dhe ajo furnizimi që ato kishin logistik për shfidhje armatim, u fshenë ato të gjithë dhe mbetën kamionët bosh. Kamion, kanë ardhë nga Zvicra, ku edhe në fakt ishin paguar nga UÇK-ja. S'kishte akuzë për klosin aty. Mirë thonë, dhe ne prisim tani që Majko do merte vete, në kuptoa, do ndërhynin ne drejtusit e UÇK-s, se nuk mendonim që aji ishte kundër luftës, por skapi momenti. Thot, makinat I kalojnë gardës. Do më të asgjësoj I kontingenti. Mi them unë komandit gardës, më thot, aji, paraparakishu mandi gardës, thot, kështu, thot, për ca makina, thot, jam në Durrës, më ka thënë, thot, Majku, apo aji, kodosh, fina I Beni, është deputet I PS-s, adhe e kështë marru nga komandot, edhe për komandat të gardës. Edhe I kështë e lidhje tani, edhe si të është bivalente me mua. O, thot, kështu, thot, tani, si t'ja bëjun me ato makinat. I thë mu, ke nevoj ti? Aje kapi. Jo, tha, s'kam nevoj. Mos I pranoj, thashu. E I denë që ato të vjenë funksionin që kishin, se po të vjenë në organikë në gardës, s'kishim ku I mërnim ne, ta fillojme nga e para. Kjo periud vazhdoj deri sa NATO janë bajti qëndrim. Dhe atëko nuk ishte vështirë që qeveria shqiptare
të afishohi plotësisht. Ishte pjesë e NATO-s. U përcollën edhe batalionet për në Kosovë, qeveria Majko veproi jashtë zakonisht mirë për atë periudhë. Vetëm ishte kriju një linje mes presidencës dhe generalit Kudus Ilame, apo? Po. Ajo ka qenë linja më konsistente, më e qëndrueshme. Ne vajtëm edhe në një stërvitje. Ka pat një orvajtje për ta shmangur Kudusin. Kjo është e vërteta. Nuk mund të themi qëllim keq apo qëllim mirë, po do të dilte e keqe si zgjidhje, pasi Kudusi jo vetëm që njihte gjendjen mirë. Ke qenë atëherë në kontrolin ku ju bo tankë se vatje në për ato tunelet? Kam qenë. Edhe unë kam qenë mbrapa teje. Po. Dhe kam xhiru me atë pjesë. Edhe... Që generali u shoku kur i ka po xhirime, tha po ti ku ke qenë? Që thoshin se s'punojnë tankësat. Po. Se u hapë një lajmë si kur të tankësët e Shqipërisë janë të amortizuara, nuk punojnë andej këndej? Në tankët ishin të mamë dhe për Shqipërinë ishin të mamë ato se Shqipëria nuk ka fushat e Siberisë ose shkretë të tirën e Arabisë që të duen tankët shpejt ato për grykat strategjike tonë, ato e në artilleri e Livisë shme shkëllqyër, është tjetër gjithë se që përbëjnë edhe i shkrinë e i dojën të gjitha, po duke rikëthyrë aty, pati një moment, bile do shkon të ish shef i shtabit të komandit garnizoni Tiranës, i shtënë ati se konkretisht a jërdi, më tha mua, më shtënë, i thash mos prano. I thash të shkosh a ish nga Vlore, ka qënë komandi i shulli, i Sazanë, du shtaragi talentuar, po në mezin e luftës nuk ndrohen komandantët. Aq më shumë që krijimi besueshmërisë me drejtuesit e luftës në Kosovë, ishte element esencial në atë periudhë, ku diversioni u dëpose, presionet nga jashtë e gjitha, do një lidhje shumë të ngushtar, shumë të besueshme mbi disë Kudusiut, po e them, ose kontingentit shqiptar me këtu, me kontingentin shqiptar të Kosovës. Dhe vazhdoj Kudusiu, i cili kontributi ti pa diskutim është historik. Në që se lamën janë vetëm pjesën ushtarake, një rol 50-50 ka lujtë edhe krau politik, u organizu konferenca e Rambujes, pastaj bisedimet vazhdu në Paris, erdi delegacioni u kriju qeveria e përkoshme. Keni qenë në takime që profesori Recep Mejdani i kishte në atë kohë me krerët e Kosovës? Unë kam qenë në disa takime. Kur këtë tentante që të respektoj marveshja, të respektoj qeveria e përkoshme, sepse profesor Mejdani ma ka thonë një bised që gabimi ma fatal i lidhjes demokratike të Kosovës për atë kohë dhe shumë i damshëm për çështjen e Kosovës ka qenë mos pranimi i qeverisë përkoshme. Unë do parapri momentin. Prezidenti Mejdani kërkoj 5 herë gjatë saj periude që udhëheqës shqiptar Kosovë, Maqedoni, Maltëzi të mblidheshin dhe të këshiloheshin në Shqipëri, çdo të bërë, çështja ishte e të tërve vetë mos i binte një gozhdës një patkojit po në deklaratat, në qëndrimet, në harmonizimin e lëvizjeve politike dhe ushtarake në Kosovë. Dhe në përgjigjen pozitivisht Maqedonisë, në përgjigjen pozitivisht Malit të zi, her pas here, nuk vini nga Kosovë. Për fundimisht e erdhën, rrugovës jashtë bëtë personalisht, ftesat që të vinte. Për fundimisht e erdhi një grup nga LDK-ja, atë ko që ishte Femija Gani në kryet grupit. Dhe grup deputetës, si që ishin atërë, që ishte dhe uthegje LDK-s, po. E vërteta unë, për të qënë krejtës ishë sinqertë, para kishë nuk isha opinion të mirë për ta. Isha një qikik ngarkuar. Dhe i pashë si me dyshim kërë erdhen, zhvillim i besedës ka qenë i shkëllqyër. Dhe më thënë, mua më përmbys i gjithë ta i opinion para prakë që kisha për ta, dhe flisin si kurse mund të flisja unë, flisin bashkë. Pas ju këthefem ju, dhe grupi atje, atëherë u bas tre javë shafrësisht e kapën dhe e vranë. Ata. Për të kaluar më pas, Mejdani e vërteta është përpjeku shumë në këtë drejtim.
edhe në pranimin e Rambujes. Bile, fillimisht dihet, dhe me të drejt, Hashimi ka pat rezerva. Kur erdi Hashimi në Donise i për në Rambuje, erdi të konsultohi, të kënë si konsultohet e me i dani, mirësini e jashme, me dhjithë. Mund të kemi qenë i pari që kam takuar, para se të vendet e Mejdani, tu të përbalë vilës e me rogjës, në një kafe, kemi gjendruar 2 orë. Bile kafja që është o bori vilës, lulishtes. Edhe morëm atë kartën e Rambujes pik për pik. Të gjithë ne dyshonim, Shqipë. Por, dilim që kishte zgjidhje më të mira, po jo, dhe në qofë se do në hiqej për kraja, dhe ishte ajo fjaleve në deri 5 km, do të kishte trupa, kujdiun, Jugoslavë do ishin sërbët aty këtu e kujdiun, dhe unë kisha nga një përgjigje për se cilën, dhe pistoj me Hashimin, dhe i thash Hashimit, pa mirë, shumë, Hashim, mirë, deri 5 km nga arteria kryesore, rruga kryesore, do jenë ata, do më ndërkomtar, apo NATO, kujdiun. Ma ta në bajë të organizuar, buri do t'i thashun dhe bëjë servitje me ta se i ketë pas servitur, janë vërar kotë sa njerës ta në vetëm se zdin të luftojnë atje. Po që është tek, unë doja ta silja tek zgjidhja. E, për fundimi ishte aju, jo nga unë kuptuat, po argumenti fundit ishte, supozojmë i thashun që ti nuk do e pranojmë. I thashun, nuk do më bështetemi. Marveshja është 3 vjetë. Për 3 vjetë i thash, fiton më shumë avantaje nga që na jep marveshja. Kështu gjukohet, i thash. Po fitojmë, i thash, pa mbështetjen e huaj, dhe naturisht në presionet më dhaj do bëhen mbi ne nga ndërkombëtarët, po fitojmë më shumë nga marveshja, unë jam gati të luftojmë. Po që i thash, më mirë të pranojmë, se s'kendemi. Kjo ishte një farë para përgatitjen për takimin e gjatë që bëri Hashimi me Mejdanin, pas taj takoj Paskalin, si ministri jashtë, deri sa u, si të thuash, u konceptua ajo qëndrimi politik në tërsi. Pas Rambujes, Mejdani ka qenë nga politikanë më të qartë në Shqipëri. Dhe për ne që e vërtet tronditëse fakti që u vënua krijimi qeverisë, mësak të u sabotua, për mendimin tim se në momente decizive të interesave të mëdha kombëtare, nuk mund të trajtosh burokratikisht se kjo erdi, kjo vonesa, ashtu se këtu. Ato janë fatet e adeut të vëndit, të njërëse që derdhin gjaku. Aty nuk ka pazarë, si të thuash, kjo së mbajti mundi e mua, po do në vende. Situata ishte e qartë. LDK-ja vonoj, me gjithse u dhejsh të tilë të LDK-si që ishte Jakub Krasniqi e të tjerë, u angazhuan me luftën. Që është e vërteta. Por e kishte një borç në këtë pikpamje. Humbi kohën. Kjo është. Bile, unë e kam mendimin tim që fakti që si pas kartës Parisit, jo të Rambujes, referendumi do bëjë mbas 3 vjetësh për pavarësien. Dhe më mbas 8 apo 9 vjetësh kur u bënë në 2008 që u dha pavarësia. Për e themi, pa, u bërë gjë, kjo ka qenë gabimi më i madh i joni në Kosovë, dhe këtu ka, për mua, gabimi në LDK-ja, jo si ishte bashkëpunuse. Keni parasysh, jo kryeministri, jo qeveria, marrin pjesë, e kujdim këto. Sepse karta e kishte të qartë. Ne në vitin 2002 do të kishim pavarësinë e Kosovës. Do merë i pavarësia në kohën që ishte fajësia maksimale mbi Serbinë. U zbe fajësia e Serbis, në kohë, edhe nga politika oportuniste e disa qarqeve evropiane, dhe kur ne fituam pavarësin, po thuaj, Beograd ishte çliruar nga fajësia kriminale që kishte. Dhe kjo vetiu do të ndikonte edhe deri sot, ose edhe më tej. Prandaj, Mejdani, për të rikthyer esencës pyetjes, që Mejdani ju përpoq shumë. Kjo është e vërteta. Edhe për para që ti bënte bashkë, edhe në atë moment. Vetëm, zhgënimi Mejdanit, thot, ka qenë ma i madhe kur ky delegacion, po flasim pa Fehmi Aganin, pas konferences të Rambujes, erdhen, thanë, zyren time, edhe nuk lanë gjatë zezë, pa thonë, kundër rrugoves.
momentin që dolen prej me e thash ku në të rrugova edhe krejt mi rrotullun, dhe më thonë bisedat, ajo që folim pak ma para i morali dy feshti shumë politikanëve tonë, shumë gazetarëve tona, që vinë në zyret e ti, për shemull të bojnë lajka si dolen jashtë zyres, e thojnë krejt kundër, se një as vetën tane. E do kalujem të një moment, jemi në fundin e bisedes, e di që jashtë lidhjes tane fizike e shpirtërore me krejt shqiptarët ma tonë kufirit. Keni lidhjet veçant me familjen e Adem Jasharit në Prekaz. Po, pa dyshim. Ju e dini që unë kam bërë një film që është dhënë gjithë botën, që është, pa dyshim, Adem Jashari është rast i veçant, rast unikat, e kam thënë gjithmonë në historinë botërore, jo në historinë shqiptare, po është në historinë botërore. Si ka ndiku vrasja e Adem Jasharit edhe familjes tina në gjithë diplomacinë botërore? Çfarë lëvizje pati pas ngjarjeve të Prekazit? Për mua ishte më shumë se shpërthimi atomik në Hiroshima, që mbylli luftën e dytë, kjo hapi luftën, zgjidhjen e Kosovës, mendoj unë, në opinion. Por pati rëndësi të veçante për ne faktorin këtu brenda nesh. Po. Shumë mendje fjetur. Dhe po them çdo popull ka pjesë veta, grupimet e veta të popullatës, ajo i zgjoi. I tronditi dhe kishte shumë rëndësi për vijimin në vitet që ne folëm. Ky heroizmi i Jasharit. Njerëzit të vendosur përballë fytyrës Jasharit ndaj në një farë mënyre nuk e quaj thjesht gabim, po më shumë se gabim, hezitimet që patën politikan shqiptar, po të kishe përrozysh heroizmin, apo sakrifikimin e jasharve në tërsi. E kam deshur, se pata rasin që të komunikoja jashtë, edhe si ministër, edhe si deputet, edhe si komisionit, ka qënë e pa imaginushme, si thuash për vendimin e politikanve, të temë, s'kam takuar pak, ai gjest, ai heroizm, ai flijim që bën Jasharët. Kurse, në një aspekt, mua më ka bërë tjetër për shtypje, ata ku vendosën shpejt në një banes për balë shtëpistimi, shumë afër, edhe vinin dëndur. Rifati, Luli, Murati, kujtion. S'kishte shumë kohë që ishte vrarë, ishin vrarë Jasharët, dhe unë vajta t'i takoja, tek banesa e tyre. Atje hynde vetëm Klosi, ky Artan Meqe, që dhe ka gogja kontribut, Sokol Bare dhe nëjë tjetër. Banesa e tyre ose... Edhe Sokol Poga. E Sokol Poga, pa diskutim. Ishte, po thuj se më shumë shqiptari Kosovës e sa i joni i shërbimit informativ. Dhe me Sokolin, pikrish këmë vajta. Qëndruam aty, hëngrëm diçka, pim, pujdion, dhe pas një kohë ishte shumë afër vrasjes së tyre, merë qiftelin Luli dhe këndonë. Për mua ishte vërtet të ndicë. Shumë i qetë, si që fletë Luli, ashtu po këndonë të qetë, pas ta i tjetëri, dhe thashmo po që njerëz janë këta gjëndë. Piklimi egziston të internetet gjithë, aji që e të këndonëte. Dhe pasaj vinin shpesh, si që dhe vinë në shpibile, më duket vitin e rritë e kune kemi bërë, ose njërë nga vitë e dhise, duke pata ta disa miqë, Fatosin, Sokolin, Durës, e ku e diunë, por kaluam me bashkë me këta, vishë Ademi, Grabovsi, Ramizi, Lavdrovsi, mirë zeka me Azemin, se ishin njërës të shtëpisë, si të thuash, por ishin këta aty dhe lavdia ndoshta që ata mbartnin në çdo gjë listë të trupit tyre e frenonte ose e mposhte atë piklim që natyrisht duhet të ishte shumë i madh. E kam pyetjen e fundit që t'i japim një përfundim të lezetshëm bisedës tonë. Të 100 vjetë pavarësi duke lanë me njanë shqetsimet, problemet, varfrin, papunësin, mungesën e ujtë, të drita, e tjera, e tjera, degradimin e sistemit shkollor, shëndetësor. A kemi qenë do njëherë ma mirë Shqipëria dhe Kosova
duke pas parasysh se andemi burgos vetëm pse kemi dëgjuar Radio Tiranën. Pa diskutim që jemi më mirë, në fund fundit jemi bashkë. Dhe kjo është e mirë e madhe, e cila nuk vinte letë. Dhe koha tregoi që nuk do vinte letë. U fut gjithë bota në luftë që ne të fitonim atë që na takonte. Gjithë të tjerat do të ecin, sido që të jetë. Nuk i kemi në optimum qeverit mjerisht, se po marë pozicionin opozitarit, si këtu si atje. Por të bëje bashkat dhe unë ishte vështirë. Ekipet ndrohen, si kuajt e karocës. Dhe rruga do bëhet, shpresoj me shumë shpejtësi se deri tani. Por nuk diskutohet që jemi më mirë se kur do herë. Sobit Broke, e falënderit shumë për bisedë, knaqësi shumë që kemi pas. Nderuar teleshikues, këtu po e përfundojmë rrëfimin ekskluziv të doktor Sabet Brokajt, i cili ka qenë pjesë direkte e luftës qilërimtare të shqiptarve matan kufirit ose shqiptarve në ish Jugoslavi. Falënderit shumë shqiptarë, kudo që jeni në gjithë botën dhe që na përcjellni përmes valve të radio televizionit Kosovës, do rishihemi prapë të martën që vjen. Falënderit dhe natën e mirë, sidomos ju shqiptarë mergimtarë. Natën e mirë.